Përshëndetje, unë jem Pjatër Gashi, unë vi prej një shtetit vogël në jug lindit Evropës, i shqytën Kosovë. Unë jetoj në kryshtetet Kosovës, në Prishtinë dhe më thanë. Në Prishtinë jëmë lindit dhe jëmë rritë dhe jo përfasisht të dushëm. Saksisht jetoj dikon periferit Prishtinës, në doshta 10 minuta me kërë. Ja, do është një vend ku se cilje një njëri tjetërin nuk ka shumë qarkullim të kjera, vedhëm përgjësi ka pak ma shumë gjerëbrim se sa qendra e qytetit. Edhe unë për këtë fakt në dina mjaftit privilegjum, do më thonë që muj me jetu dikon ljarg automjeteve dhe gjanave tila, dikon ku muj me marë, do më thonë frirë më shlirë. Babja më është për një fshati, afër Prishtinës, i qujtën në Mramor. E nana është për një qyteti relativisht afër Prishtinës, i qujtën Podijev. Të dy të kanë gjuhë të parë, Shqipën. Dashurin për gjuhën edhe gjuhësin për herë të parë të unë kanë djelë babi, i cili është profesor i letërsisë në Universitet Prishtinës, po ashtu është edhe shkrimtar. Kujtohet prej që më kanë i vogël, i ka marrë tregime, prallë, të më thonë prallave të njoftëra në botë, tregime të njoftëra, cilat kanë qenë përkthyme prej shkrimtarëve shqiptarë, dhe i kom lexuar dikon qetësi edhe ajo kryesisht u kanë çka kom bane. Kur jem ka një vogël, do më thonë këmar libra, këm dal jashtë dhe i këm ledzu dhe i resa karate erë dhe ja ka njës me mlyp. Shkrimtarët shqiptarë dhe letërsia shqiptarë për mu diçka është diçka e pazaventushme, kryesisht prej faktit që unë mendoj se ata janë një për elementeve më të forta që kanë bajt folmën e gjuhës dhe dashurinë e gjuhës shnosh e gjallë me një vend ku e folmja dhe kultivimi i gjuhës ka qenë mjaft i shtypon për një kohë shumë gjatë. Për shkak problemeve e relativisht të mëdhaja në të kalumen, prej Kosovës janë zhvendos shumë njerëz edhe kanë shku në për të gjitha vendet e botës edhe qytetërisht janë për shtatë shumë mirë. Jo vetëm qëditërisht, po edhe fatmirësisht. Për shka më banë me ndi shumë i gëzum, është fakti që gjuha Shqipe hala flitet në për ato familje, dhe hala kultivohet gjuha, dhe ata regullisht hala vine e vizitojnë vend lindit e tyre, familjet e tyre, krejt për shkak dashurisë që e kanë për vendin. Prishtinë, po do më thonë Kosovë, flitet gjuha është diçka shumë interesante në Kosovë, kryesisht për shkak të faktit se gati secili qytet e ka mënyrën e vet të shqiptimit, fjalëve, të intonacionit dhe të formës në përgjithësi. Për shembull, edhe ato dallojnë relativisht shumë prej një anë tjetrës. Për shembull, një qytetar i Prishtinës dhe një tjetër i Prizrenit do të mundu pak për me marrë vesh mirë njëri tjetrin. Në Prishtinë flitet një jargon shumë interesant, sepse shumë fjalë prej anglishtës, sidomos prej trimve, përshtaten gjuhë, qytetërisht mirë, edhe nuk mungon gjithashtu as loja me fjalë, edhe loja e renditjes të shkronjave me fjalë, ku fjalë zakonisht kthehen mbrapsht, edhe ndonjëherë u jepet një kuptim krejt tjetër. Përveç zhargoneve, mënyrave të folë me gati panumërta në Kosovë, Kosovë flitën edhe gjuhë tjera, si bosnjakishtja, sërbishtja, turqishtja, gjuha rome e tjerë, edhe mund të konsideroj një vend me lojvëshmëri mjaft madhë gjuhës. Qka është me rëci, unë edoj për Shqipën, është një gjuhë shumë e bukur, për se cilin që e fletë, edhe gjithashtu është diçka pazaventueshme për çdo njeri i cili e përdoj, domethënë për çdo njeri që e përdor gjuhën. Faleminderit shumë, edhe gjithë të mirë.